Në seancën e Kuvendit të Kosovës, kryeministri Albin Kurti theksoi se zgjedhja e presidentit të vendit është e domosdoshme, pasi në të kundërt vendi shkon në zgjedhje. Është domosdoshme ta përmbyllim hapin e tretë të konstituimit të institucioneve në mënyrë që ta kemi mandatin 4 vjeçar. Përndryshe, shkojmë zgjedhje. Deputetët e Kuvendit të Kosovës ngritën çështjen e menaxhimit të pandemisë dhe mundësinë ngritjes së çmimit të energjisë elektrike. Duke u përgjigjur rreth liberalizimit të tregut të energjisë, Kurti tha se problemet e trashëguara ndër vite nuk mund të zgjidhen brenda javësh. Problemet që i kemi në sektorin e energjisë janë problemet të mëdha të trashëguara me të cilat do të merremi. Jemi duke menaxhuar më së miri që është e mundshme sot. E kemi evidentuar problemin, por nuk mund të eliminojmë shkaqet as këtë javë, as javën e ardhshme. Sepse ato janë shumë të vjetra e të thella. Gabimet e para disa vjetëve nuk mund t'i zgjidhim në këtë javë e në javën e ardhshme. Nga ana tjetër, lëvizja vetëvendosje në seancën e sotme të Kuvendit ka mbledhur në shkrimet e nevojshme për mbajtjen e seancës së jashtëzakonshme për zgjedhjen e presidentit të ri të vendit. Kandidat për këtë post është Vjosa Osmani, e cila në zgjedhjet e fundit mori më shumë se 300.000 vota.